Zgjohu, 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 si firi po pret. Zgjohu, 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 a do mbereqet. Jeni qumë si fir, që dhe ju boft mirë. Koha kur Allahu dërgon shumë shirë. Jeni qumë si fir, që dhe ju boft mirë. Koha kur Allahu dërgon shumë shirë. U dalal, Zoti dash bereqet. Inshallah Zoti kabul në ka bë këto ibadete, këto adhurime. Allah në bashkoft në kësi sofrat hajrit në këtë sefir të mirë. Inshallah Allah në pranon krejt ibadetet tona. Në kësi me gjlise, edhe në këtë pjesë natës që jemi qu për me ndëru këtë fej të Allah dhe me lutë Zotin e madhë që meriton të lutët dhe të falenderohet. Se kemi nevoj mas shumë tina për Allahun tonë, për këto telashe dhe këtë jetë me sprovat ndryshëm, mujna mi të i kalu veç me bindje në Allah, me besim dhe me lutje. Në këtë kohë që jemi qu në asan të këto, jemi qu kur ketë njerëzit dynjaja që nuk besojnë Zotin, na jemi qu për me tregu besimin tonë dhe me lutë Allahun. E burra për në tregon e Buhurejra, për transmeton prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe për në tregon një hadith shumë madhështor, shumë të madh. Çdo natë Rabbul Alemini po zbret prej 7 katë qiellave në qiellin e tokës. Edhe po thot, kush prej juve më lutet që unë t'i përgjigjet? A ka dikush që më lutet e unë t'i përgjigjna? A ka dikush prej juve që ka në nevojë e unë t'ja plotësoj kërkesën dhe nevojen me mirësitë shumëta që i ka Zoti i madh? Dhe e treta, po thot Zoti, a ka dikush prej jush që kërkon falje e unë Allahit t'ja fali? Që ky hadith është shumë i madh që na kemi nevojë me lutë Zotin, se na kemi nevojë për Allahun ton dhe për mirësitë e tina. Ai që ka meriton me lutë është Zoti. Dhe e treta, na kemi këtë gjunohe, e ka arë që ki muj i Ramazanit, e muj i rahmetit, e i magfiretit, e i bereqetit, është edhe muj i lutjes, e sidomos lutja në Ramazan e në pjesën e tretë natës, po baj ka kabul dhaj. E përshta na si musliman, krejt dynjaja flejnë në këtë natë, përveç ato shka e kanë imanin në zemër, e besojnë Zotin dhe e lutin Zotin. Për me dëshmu se na e besojnë a Zotin, çka bojna? E lusim Allahun me emra dhe cilësitë e bukur ti. Dhe ka kohë daj që pranohen duat, edhe ditën, edhe ka vend në Arafat pranohen, në Tavaf pranohen, mirë po koha më e mirë për pranimin e lutjes është në pjesën e tretë natës në këtë hadith që po na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ku Allahu po na nderon, atëherë është marrë, e sidomos në këtë natë mos muqu dhe me lutë Zotin. Se na e tregojnë edhe besimin ndaj Zotit, na e tregojnë edhe nevojën për Allahun ton, masi Allahi na ka nderu edhe e nderon, edhe obligimi i çdo muslimani është daj që muqun këtë pjesë të natës shtrenjtë, që Allah po zbret prej qiellit, e është marrë mos muqu dhe me lutë Zotin, mi thonë, o Zot udhëzon, o Allah jepëm bereqet, o Allah udhëzoj vllaznin, o Allah udhëzoj evlat, o Zot jepëm shnet, o Zot shnoshit smut, e ashtu me radhë. Se Zoti thash për na përgjigjet. Që ky hadith, përveç këtij hadithit, duaja në përgjithësi e natës, në transmetimin e dytë, ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, është një pjesë e natës që në kuptim të hadithit pranohen lutjet, kërkon atë. Do të jep që në pjesën e natës ti e prish rahatien tënde për me ndrejç rahatien e ahiretit. Për me ndrejç rahatien e ahiretit. E kush shohat të natën e ka ndrejç rahatien e ahiretit. Prandaj, na si musliman, prej mirësive të shumta që e kemi,
duhet me dëshmu imanin ton me Zotin. E imani jon dëshmohet kur na e lutmi Zotin, dhe Allah i përna thot, udhuni astajib lakum, thirrni mua se unë ju përgjigjna, përna thot Zoti. E në ajetin tjetër për thot, kur të më thirr robi mu, unë jam shumë afër. Atëherë, çka na ka met neve? Me zemër ton, me gjuhë të pastër dhe të sinqert me lut Allahun ton. Prandaj kanë thonë ulemaja, dhe Allah dhe ju miqasi, kanë thonë ulemaja, për më ta bërë duan Zoti kabul, e para është ud'u Allahe mukhlisina lahuddin. Mu kanë muslimani i sinqert dhe lutjen me pas drejt pas drejti, drejtuar Allahut me emra dhe cilësi të bukur. Do të të lutja mu kanë e sinqert. E dyta është nuk e pranon Zoti duan me gjuhë e pa zemër. La yaqbalu Allahu duaan, nuk e pranon Allahu duan e zemrës e cila është qalbun lahin, zemër e cila nuk është e koncentruar dhe përpikt në nënshtrimin e Zotit madh subhanahu wa taala. Prandaj dy sebepe, sinqeriteti dhe zemra e lidht që e lut Zotin, sikur Yunusi pi barkit të peshkit, që Allah ja pranoi duan, e nxjerri prej 3 ersinave. Në bark të peshkut, në ersiren e detit dhe ersiren e natës. Allahu prej 7 katëqirnave niti lutjen e tij dhe e nxjerri në dritë. Edhe tha Rabbana dhallemna anfusana, o Zot, na i banëm pa drejtësi vetit, nëse ti nuk na fal, s'ka kush për të na fal. Edhe e madhroi Allahun. E prandaj dëgjuha e pacht. Zemra e lidh me Zotin. Dhe ka ngulje në dua, mos me dyshua ta pranon as ta pranon Zoti. Prandaj muaji i Ramazanit, na çdo herë do të me lut Zotin, po në pjesën e tretë natës. Edhe një pjesë të natës që pranohen duaja. Dhe hadithi i tretë është, ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në mesën e natës Allahu e pranon lutjen. Do thotë, në krejt natën me bën lutje Zotit të Madh, Allahu po t'i pranoj ka duat. E hadithin që e nisa në fillim, do thotë, po e tregon nevojën se na kemi nevojë me lut Zotin, na kemi nevojë për falje ndaj Zotit dhe na kemi nevojë për ndihmën e Allahut. Ti që e prish gjumin gjithë natën për një copë dynjas, prishe pjesën e natës së gjumit në këtë muaj të Ramazanin, këtë natë të vlefshme, lutë Zotin se pasha Allahin, Allah i ta ndron gjendjen me dua. Nuk ka sen që e ndryshon gjendjen tonë, nëse na nuk e ndryshojnë gjendjen duke lutë Zotin. E Allahin duhesh me lutë me këmbgulje. Ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba. Po na thot Muhamedi alayhis salam, lut në Zotin të bindur jo doj. Po thot të bindur se unë ja pranon lutjet. Prandaj duat e sinqerta, zemra e sinqert e bën robin dhe njeriun që ti rikthehet Allahut dhe Allahu ta ndryshon gjendjen tonë dhe ta afron te Zoti. Masi Allahu po zbrit ka në qiellin e tokës, qysh do të më konë sjellja jonë, qysh me prit këtë mirë sjellje të Allahut, a me të keq, edhe me harru Zotin dhe mos me lut, me nuk e lut mi as dillin, e as hanën, e as krijesa tjera, ne lutim Zotin e Madh me emra dhe cilësi të bukur. Prandaj, duaja më të bë kabul, gjuha e sinqert, zemra e sinqert dhe duhet me falendru Zotin, siç e falendruam për këtë sofër të mirë, Zoti dhash bereqet. E duat bën kabul kur na falendrojna Zotin. Duat bën kabul kur na i çojna dhe salavate pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur na nuk dyshojna në pranimin e lutjes Zotit, masi Allahu të ka zgjedh ty pi 7 miliard njerëzve, jo secili, sot ka plot njerëz me miliarda që flejnë, e na jemi quhe kemi prishur atij. Pse? Për një afru rahmetit Zotit ngat. Për me kërku faljen e Zotit, Allah i na fal. Për me kërku bereqetin dhe mirësit e pa numërta që Allah i madh na ka dhënë. Prandaj, Allah i neve sa unë të na ka zgjedh, më qu me ardhë në syfir të dajalart, e me hangër këtë syfir të bereqetshëm, në këtë mujt bereqetshëm se duat, Zotin vazhdimisht duhet me lut. Allahin duhet me lut se duaja pranohet me sezonit dhe kametit, duaja pranohet në kohën e iftarit, e duaja pranohet edhe në tavaf, e duaja pranohet edhe në të dera multazam, edhe në Arafat, por koha më e mirë e pranimit lutjeve është në kohën e syfyrit, në kohën e pjesës tretë natës, kohë se muslimanët
edhe këto natë nuk e shfrytëzojnë me lutjet sinqerta, me dertet e shumta që i kena, atër kur kene me lutë Zotin. Prandaj bindja në Allah e jonja që kemi imanin në Allah, e dëshmon se na e lidhim gjuhën me Zot, zemrën me Zot, edhe na funksionojna duke e lutë Allahun, se me rahmetin e Zotit jemi qu, Allah i na ka zgjedh neve, jo se cilin e duhet me falendru Allahun, e lusmi Zotin, që Allahot na mundson të na jep jetë, e të bëjmë dua sa më shumë në këto natë dhe në këto të mirat e Zotit të shfrytëzojmë me mirësitë e Tija, që Allahu sa herë që ti përgjigjemi të na përgjigjet, të ta lusim Zotin të na përgjigjet, ta lusim Allahin që të na udhëzon, e të na jep shnet, e të na jep bereqet, edhe mbi të gjithash ta lusim Zotin se na kena gjunahe dhe e vartë. Allah i më na falë gjunahet, e mu ki mu është mu i faljes, Allah i na falë. Allah i dhash bereqet, pa që i faqen e barë, Zotin ndërof, që na kini ndëru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.